Kum qenë në shtëpi, kur kum një, kum prit, s'ka ndodhë që ka ndodhë që në treg, ditë e shtunë ka qenë ajo ditë, kur ka ndodhë. Prit, prit, kur u bora 5-6, nuk ka mujtë as i poshtë nuk ka janë, kur ke marrë informata, morëm informata që janë plagosun. Atëherë ka qenë OSBE-ja, ka qenë në Shqipol. Përmes OSBE-s, kemi shku në drejtimin e spitalit veriut. Ato në drejtimin e spitalit veriut, në kum nejt deri në orën 12 notës, që ato të mërimin më të madhën që kom po një teme, si gjenerat, si që kom po të mërimin më të madhën, ka jau prejnë kom dorën Marko Jakshiqi, ka jau prej komën shqiptarëve e thmive maltretimin më të madhe që në kom. Në to familje që kom pas të plagos, çikën e hoxhës ka qenë dekun në vend, bobën plagosun, nonën plagosun, llon plagosun, edhe dy çika tjera të hoxhës plagosun. Njona është pa katër gishtat dorës, edhe kam t'i ka të shkurtume, sa dje shtrona muzliaj, bobën e kom pas plagosun tupin me katërtin, gjashtët, me katërtin me datën muj katër, datë e gjashti, boba mu më ka masakrue në spital Mitrovicës, më ka masakru Marko Jakshiq. Llonë e kom plagosin, i ka 48 copa ganote që ka në kom, i ka që ka në qëtë plagosin që e kem bo. Po, këtu për shumë si, për shumë s'ka respekti për ty. Sa është ka qenë për ju edhe familjen? Ahmet Strona, Sabije Strona, Safet Strona, Fikije Strona, Valdete Strona, Sadije Muzliu Strona. Këti keni, përmes këti keni janë që janë.